Kam në lidhje të drejtë për drejtë për një intervistë zotin Aristir Lumezi, zëvendës kryet redaktori gazetës Panorama, analist politik. Zoti Lumezi, mi mbroma. Mi mbroma, faleminderit për ftesën. Zoti Lumezi, me sa duket nuk po gjen qetësi kampi blu, edhe pas vendimit të 25 marsit nga gjukata që regjistroi kuvendin e datës 11 dhjetor, sërish nuk po zbehen debatet, të cilat sot, sikur se ndoqim dhe raportimin e gazetarit, padyshim dhe ju i keni ndjekur, kanë qenë me tone të ashpra. Ka spikatur diskutimi mes zotit Ali Beaj dhe zotit Berisha. Si po i përcillni, si po i shihni këto zhvillime? Ajo që po zhvillohet në Partinë Demokratike është e ndarë, të themi, në dy tablo. E para është pjesa ligjore, ana juridike dhe pjesa tjetër ajo politike. Pjesën politike, me sa duket, zoti Berisha e ka fituar, sepse e ka bërë fakt kryer, ka hyrë në seli, ka bërë ato takimet e veta, dhe konferencat me deputetët, apo dhe me mediat. Ndërsa pjesa juridike, ajo që për cilën zoti Berisha dhe unë zitua, me njëherë pas vendimit të parë të gjykatës së faktit, është një proces në vazhdim, dhe faktis u pa dhe sot, kur gjykata apelit e ka marrë përsipër, e ka pranuar pra kërkesën e pjesës zyrtare pra të zotit Ali Beaj, kryetarit komanduar të Partisë Demokratike, kërkesë për ta rishikuar, për ta rigjikuar vendimin e shkallës parë. Vetëm pas përfundimit në apel, çështja merr formë të prerë dhe vendimi ekzekutohet. Deri tani, palët, me sa duket, kanë lënë terren njëra tjetrës, ndoshta dhe si një lloj frymarrje për të parë se ku janë hapësirat dhe cilat janë hapësirat për të bashkëpunuar, për të bashkuar, por duket që njëra palë ecën me filozofinë e faktit kryer, pala e foltores dhe e grupit të rithemelimit, ndërsa pala tjetër, e cila është zyrtare dhe nuk e pranon që foltoria t'i ketë shkarkuar, vazhdon punën regullisht që nga zoti Ali Beaj dhe gjithë tjerët me radhë për plasit, tregojnë që ndarja nuk është e vogël në Partinë Demokratike dhe pak e vështirë që të rikuperohet që nga baza deri në po përsa i përket ndryshimit të qëndrimit të zotit Berisha kundrejt zotit Ali Beaj, ku pa komo par a je pranoj zotin Ali Beaj, sekretar të grupit parlamentar, ndërsa sot ka kërkuar dorheqen e ti. Nisu pikërisht nga vendimi i zotit Ali Beajt për të çuar në apel. Me sa duket, zoti Berisha dhe me vendimin e shkallës parë ka pritur që zoti Ali Beaj të hapte rrugë dhe të njitet të gjithë pjestarët e foltorës, duke filluar që nga zoti Berisha dhe gjithë përfaqësuesit e tjerë, duke u tërhequr si njeri që është i lidhur fort pas jurisprudencës dhe në formimin e tij, zoti Ali Beaj pret shkallën e dytë, pra atë të apelit, për ta konsideruar fakt të kryer. Mos harrojmë që ka qenë pak ditë më parë dhe ambasadori amerikane, e cila e ka cilësuar zotin Ali Beaj si kryetarin zyrtar të Partisë Demokratike. Dhe po ta shikojmë se si zhvillojnë gjërat në Partinë Demokratike, është njëra palë që është pala e dëshirës dhe pala tjetër ajo zyrtare, të cilën e njeh dhe komunitetin ndërkombëtar. Zoti Berisha, të paktën dhe gjithë foltoria, të paktën tani është në një shtrat qytetar, themi, pra nuk kemi eksese në aktivitet politik, por e kanë marrë shtruar duke bashkëbiseduar me njerëzit e palës tjetër të atyre që drejtonin Partinë Demokratike deri dje dhe zoti Ali Beaj si komanduar, por nuk është vetëm aq, sepse në bazë kanë filluar dhe zgjedhjet dhe është një proces në fakt paralel, jo fort i ligjshëm, përsa kohë që gjykata apelit nuk ka dhënë vendimin përfundimtar, sa i cili do jetë vendimi që do t'i vërë vulën gjithë rezultatarisë. Mendoni se do pranohet dhe ky vendim, zoti Lumezi, pra mendoni se po pritet vendimi gjykatës apelit, pasi përsa i përket grupit të rithemelimit Partisë Demokratike, ata po i vazhdojnë procedurat e tyre, ashtu si kurse i përcaktuan që në datën 11 dhjetor, pra se çfarë do të ndodhë,
morën pjesë në zgjedhjet e 6 marsi dhe tashmë po përgatiten për kuvendin e 30 dhjetorit. Pra le themi po pritet vendimi i gjykatës apelit. Ka një problematik në fakt që ashtu siç u vrapua me vendimin e shkallës parë, do duhet që të bëhen hapa pas nëse vendimi i apelit do jetë kundër vendimit të shkallës parë. Nuk di se si do veproj pjesa e foltores nëse vendimi i apelit do ta hedh poshtë vendimin e shkallës parë. Pra nuk do ta njohë foltoren, grupin e rithemelimit dhe do konsiderohen nul gjithë veprimtaria politike dhe organizative që është zhvilluar në Partinë Demokratike gjatë kësaj periudhe. Një nxitim i cili në vend që ti qetësoj dhe ti qartësoj ujrat, i përkejson dhe i fut në një agravim dhe në një përplasje mes demokratëve, mes veti. Po, Zoti Lumezi, do da të komentonim pak bashkë edhe një tjetër që është e po aq të rëndësishme politike, që do të vazhdoj tjetë edhe për gjatë javëve në vim, derisa të zyrtarizojnë dhe kandidatët për president, pra zgjedhjet për presidentin e ri të vendit. Së fundi ka një propozim për kandidatin për president, është nga Federata Shqiptare Vatra, ishte Zoti Dritan Demiraj. A ka vullnet, a shihni vullnet tek partitë politike të majoranca në bashkëpunim me opozitën për zgjedhjen e një kandidati konsensual? Si e shihni këtë proces? Për momentin, çdo gjë është e ngrirë, sepse nëse do marrim për shembull vetëm komisionin për reformën zgjedhore, gjithçka ka ngrirë. Partia Socialiste ka antarët e komisionit, ndërsa Partia Demokratike nuk ka asnjë propozim, sepse nuk di se ku është ende dhe kush duhet ta përfaqësojë. Pra, ky është një fakt nga i cili duhet nisemi për të parë dhe zhvillimet për presidentin e ri. Duket se është e pamundur që të negociohet apo të bëhet pjesë Partia Demokratike në këtë proces, sepse socialistët me sa duket nuk dinë se me këtë duhet negociojnë. Po. Dhe pse formula për zgjidhjen e presidentit pastaj është zgjidhur që ai mund zgjidhet me 71 vota. Jemi në fazën kur janë hedhur në ambientin politik emra dhe propozime, do vazhdojnë të hidhen, pa tjetër, deri në momentin kur do kemi kandidaturat zyrtare. Të gjitha janë shprehje një vullnetit mirë kur shoqata, komunitete, apo edhe grupe deputetësh, akademik, ndoshta dhe intelektual, do të propozojnë emra, por në fund fare, kam përshtypjen që do jetë një marrëveshje politike për emrin e ri të presidentit, nëse do shkojmë për një drejt një kandidature konsensuale ose pastaj do jetë një president monopartiak i cili do zgjidhet nga votat e Partisë Socialiste. Do doja shumë që të ishte një president konsensual, jo i kostumit politik, por nga shoqëria civile një personalitet i spikatur i cili nuk do të varej nga partitë politike. Zoti Lumezi, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit për ftesën.